Mirë se vini në shtëpinë e lirisë. Zonja dhe zotri, vlezër dhe motra, qytetare, qytetarë. Demokratë, demokratë, të djathtë, të majtë, misionarë të çlirimit të Shqipërisë nga krimi dhe oligarkia, mirë se vini. Sot, në të katërtën protest radhazi, populli bashkuar ka përfunduar etapën e fundit të asgjësimit të asamblesë krimit dhe nxjerrjen e kësaj asambleje lakuriq para botës si kazani plerave, i horrave, i ajdutve dhe i kriminerve. Por, dita sotme ka një rëndësi që shkon për te të treguarit të fytyrës së shëmtuar të pushtetit që sundon, vjedh dhe mashtron sot shqiptarët. Ka meritën e ndezje së shpresës besimit të çdo shqiptari për të nesërme që po vjen. Ja ku jemi shumë prej ush. Prej më shumë se 6 orësh në të protest dhe nuk ju shkohet në shtëpi, apo jo? Por sot e kemi quar një herë mi në shtëpi parlamentin e krimit, parlamentin i legjitim dhe kemi hapur përfundimisht shtegun e vetëm përmes cilës do të kaloj e ardhmja e çdo shqiptari. Zgjidhja e vetme politike është largimi një orë e më parë. I shkaktarit kryesor, autorit e përfitusit, kryes zullumqarit e Tirana, ikja ti është fundi i pjesës së parë të kësaj betaje, e cila do të vazhdoj me bashkimin më të madh të shpresës dhe besimit që shqiptarët kanë njohur në këto 3 dekada. Edhe miqtë të ti më të ngushtë, edhe ata që janë përpjekur ta mbrojnë me gjysëm zëri, e din fare mirë të vërtetën që ju keni buçitur sot nga sheshet e protestës. Edi Rama ka mbaruar, regjimi i tij ka marrë fund. Sado të përpiqet ta zgjas agoninë e tij, aq më shumë do t'i shtohet makthi dhe fatura para popullit që do t'a paguaj para drejtësisë. Ndaj, dua t'ju bëj një thirrje të gjithë qytetarëve të lirë shqiptarë të marrin pjesë në një tjetër akt vendimtar të hapjes së portave të shpresës, të hapjes së portave të Europës, të zgjedhjeve të parakoshme, të lira, të ndeshme, pa Edi Ramën dhe horra dhe kriminerit e ti. Në një akt tjetër të madh, që do të na bashkoj, 2 fish, 3 fish më shumë, se me 16 shkurt, me 16 mars, në protestën vendimtare, për të përcjell. Për të përcjell. Për të përcjell kufomën politike të sektit kriminal të Lindjes, për çliruar Shqipërinë, për shpëtuar të ardhmen tonë, për çliruar zgjedhjet, për çliruar ekonominë, madje për çliruar edhe Partinë Socialiste. Edhe njëherë
Duhet falenderoj të gjitha ata burra dhe gra me integritet që sot dorëzuan në një akt solemn në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve mandatet vijuese duke i vënë fulën e pakthyeshme betejës popullore për liri e demokraci. Duhet i drejtojmë çdo nëne e çdo prindi, çdo babai. Mos kini frik, asgjë nuk do të ndalë popullin nga vullneti për të marrë në dorë fatet e ti. Ajo që po vjen është çlirimi juaj, ajo që po vjen është liria juaj, ajo që po vjen është sovraniteti juaj, ajo që po vjen është fundi arrogancës, fundi ajdutrisë, fundi krimit për njëshme qeverin. Ajo që ne pëndërtojmë të gjithë bashku është Shqipëria e Shqiptarve me dignitet, me mirëqenje dhe me mundësi sot e sot dhe tjeta. Ndaj, bushin i zemrat me kurajon e shpresës që ju ndezët. Kur më erësia e krimit, perversiteti i dutris, nuk do të vendos për ju dhe fëmijët tuaj. Ora e Shqipërisë Europiane potroket, ora e largimit e diramas potroket mbrapsht, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. E dua Shqiprin si gjithë Europa. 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 Mirënjohje për këtë bashkim të jashtëzakonshëm dhe gati për uraganin e pamposhtshëm popullor me 16 mars. Që të pastrojë horizontin e do t'ja kthej Shqiprin, zotër me cajtë vërtet, Shqiptarve të mirë e të bashkuar. Zotë ju me kofë t'ju, zotë ju me kofë Shqiprin, fitore! Lindur, rather.